thjeshtësia që çon në xhennet. Një burr erdhi dhe pyeti Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, cila është vepra, puna më e mirë në Islam? I dërguari Allahut u përgjigj: të ushqesh të tjerët dhe të përshëndesësh me selam atë që e njeh dhe atë që nuk e njeh. Hadithin e shënon Imam Buhariu. Vëllezër dhe motra, sa thjesht dhe sa bukur. Islami nuk matet vetëm me adhurime të mëdha apo sakrifica të mëdha, të jashtme, por edhe me mirësinë që shpërndajmë çdo ditë. Që do thotë, ta ushqesh diko nuk është vetëm ushqim trupor, fizik, por edhe ushqim i zemrës. Një person, një njeri në nevojë, një fëmijë i uritur, një shpirt i lodhur nga jeta, një pjatë e vogël, mund tjetë rruga drejt bekimit, bereqetit të madh që ti mundesh me përfitu, që vije nga Allahu Azza wa Jall. Një pjatë e vogël që ti dhuron një gojë bukë, një ushqim, mund tjetë bekim i madh nga Allahu për ty. Tjetra, të përshëndesësh me selam, një gjest kaq i vogël për që hap dyrë të mëdha, tregon dashuri, respekt dhe pranueshmëri. Tjetra, selami bën që dikush të ndjehet i sigurt dhe i vlerësuar. Tjetra, bën që zemrat të afrohen edhe në një mes të panjohur, në mesin e njerëzve të panjohur. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam na mëson se veprat më të mëdha shpesh janë më të thjeshtat. Çdo buzëqeshje, çdo gjest i mirë, çdo përshëndetje mund të jetë një shkallë drejt xhennetit të Allahut. Vëllezër dhe motra, le të përpiqemi çdo ditë të ushqejmë zemra, të shpërndajmë selam, paqë dhe shpëtim, dhe të jemi burim i paqes dhe i dashurisë për të tjerët. O Allah, na bëj prej atyne që ushqejnë të varfërit dhe përshëndesim çdo krijesë me selam dhe bën që veprat tona t'jenë të pranueshme tek ti.